zyrat e deputetëve në çdo bashki janë një receptor edhe i bashkëverisjes me njerëzit. Siç e kemi thënë prej ditës parë, për ne bashkëverisja me njerëzit nuk është thjesht një slogan, po është bindja jonë e thellë që mandati që fituam 25 qershor duhet të jetë një mandat bashkëpunimi me njerëzit. Portali e platforma e bashkëverisjes është një mundësi e artë që dhe këtu në Prejas çdo ankesë e çdo qytetari të Prensit apo çdo banori të gjithë zonës, nga Rajca në Stravaj, në Qukës e Merav, të mund të administrohet ashtu siç duhet.